para është 26 janari, pasaj 2 shkurti, 9 shkurti dhe 16 shkurti, me qenë se ligjyën parashe që vetëm të djelave mund të organizohen zgjedhjet. Pra ndaj edhe diskutimi ju nishte vetëm në kontekst të këtyre 4 datave, si që dhe mund të parandëmendoni, nuk ishte ndonjë insistim të tepërt, kishte preferenca, sepse nuk është dalimi shumë i madhë, po flasim për pak javë. Disa parti preferuan 26 januarin, ka 3-4 tjera që preferuan 9 shkurtin, 2 ose 3 tjera 16 shkurtin, dhe kishte parti që thjesht nuk kishin preferenca, sepse cila do datë ju përshtatej. Tani jemi ende brenda fatit të konsultimeve, unë nuk e kam pa që dikush ka quajt bojkot, mos pjesëmarrjen e kryetarit të lëvizjes vetëvendosje në këtë rast, edhe pse, si që e dini, të gjitha partit kanë qenë tëftuara në nivel të kryetarve të partive, dhe nën kryetarim, duhet ta përmend që nën kryetari lëvizjes vetëvendosje zoti Glauk Konjufca, njëkohësisht edhe kryetar i kuvendit, ka shprehur gatishmëri të plotë që të vi sot në takim, me qenë se të gjitha partit kanë qenë të informuara që ky takim konsultativ është vetëm për nivel të kryetarve, këtë parim e kemi mbajtur për të gjithë dhe ai me mirëkuptim e ka zbatuar. Sot nuk ka qenë prezent kryetari i lëvizjes vetëvendosje, ne nuk i dim arsyet, besoj mund ta pyesni atë drejt për drejt, po supozoj që është në zyrë, kështu që mund të shkoni dhe ta pyesni. Tysa për këtë zgjedhjeve të jashtëzakonshme, mundësia ligjërisht akoma ekziston. Pra caktimi i datës së zgjedhjeve të rregullta ligjërisht nuk e përjashton mundësinë e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Megjithatë, shpërndarja e kuvendit, siç e dini ju, kërkon 2/3 e votave më shumë dhe pse a kanë disponim partitë politike të përfaqësuara në kuvend ta bëjnë një shumicë të tillë apo jo, është çështje e tyre.